Jemi tani tek bota, zonja dhe zotrin, jemi folur shumë, ne unë me Aulionën flasim shumë, jo çfarë po ndodh në lindjen e mesme, çfarë po ndodh në Ukrainë, Rusi, apo për zgjedhjet presidenciale, gjithë debatet, zhurma që vjen nga Shtetet e Bashkuara, por të gjitha këto i di shumë më mirë se sa ne. Rosalba Bejdo, që është edhe producentja e lajmeve ndërkombëtare, e cila bashkohet me ne sot në dita jonë, mirë se vjen Rosalba. Mirë se vjen. Flasim pak për këtë konflikt që sa vjen dhe ajo i frikë që kishim që të gjithë në fakt, që mund të përhapet, pra flasim për lindjen e mesme, shohim të konflikt midis Iranit dhe Pakistanit, që akuzojnë njëra tjetrën, që sulmojnë njëra tjetrën, pra në çfarë pike jemi tani, pikërisht në rajon aty? Duket si janë hapur disa fronte lufte në lindjen e mesme dhe ishte pikërisht ajo së cilës i drueshin edhe ndërkombëtarët, teksa përpiqeshin në mënyrë të pandalshme për të frenuar këtë konflikt mes Izraelit dhe Hamasit, pasi i drueshin një destabiliteti më të gjerë në lindjen e mesme dhe kjo po ndodh pikërisht tani. Kemi parë Izraelin që lufton jo vetëm Hamasin, por edhe Hezbollah në Liban. Kemi parë Huthit në Jemen, të cilët sulmojnë anijet ndërkombëtare, Shtetet e Bashkuara dhe Britaninë e Madhe, një koalicion që tani më po bombardon rebelët Huthi në Jemen. Dhe tani po shohim Iranin që ka nisur bombardimet e para në shumë kohë, duhet thënë, ndaj shteteve të tjera, ka bombarduar fillimisht Sirin dhe Irakun dhe tani më dhe Pakistanin, dhe Pakistanin që kundër përgjigjet dhe bombardon pozicione në Iran. Kështu që po shohim një sër frontesh lufte të hapura, fronte të rrezikshme, sa herë që bëhet fjalë për përfshirjen e mundshme të Iranit. Kemi edhe një hartë, në fakt që e komentuam edhe pak më parë, Rosalba, për ta pasur si referencë edhe për ty, çfarë ishte ky sulmi tani i fundit i Iranit drejt Pakistanit dhe si po kundërpërgjigjet Pakistani? Pra shohim që këto janë shumë pranë njëra tjetrës, pra kanë një kufi të përbashkët edhe me Afganistani, kanë këtë qytetin Balochistan që ndoshta është kurbani më i madh aty nga raketat edhe nga sulmet, po si ta shohim pak të për hapjen e vatrave të reja, kush është shkaku tani dhe çfarë domethënie ka për luftën lindjen e mesme? Irani është i përfshirë në konflikt domosdoshmërisht pasi shumë prej grupeve rebele të cilat janë të përfshira në konfliktin mes Izraelit dhe Hamasit janë milici të cilat mbështeten nga Irani. Hezbollah është milici që mbështetet nga Irani, Hamasi është milici që mbështetet nga Irani. Kështu që domosdoshmërisht Irani ka qenë i përfshirë edhe pse jo në mënyrë të drejtpërdrejtë. Pavarësisht se ka deklaruar vazhdimisht që nuk do të përfshihet në një konflikt të gjerë, nuk e kërkon diçka të tillë dhe gjasat janë që të mos përfshihet pasi në fakt nuk do të interesonte Iranit që të përfshihej në një konflikt të tillë, nuk e ka bërë kur ka pasur edhe provokime më të mëdha siç ka qenë vrasja e gjeneralit Qasem Sulejmani. Megjithatë duket se me lëvizjet e fundit, pasi siç e them, me Pakistanin ndan një kufi, është ky rajon i trazuar i Balochistanit ku veprojnë disa milici iraniane të cilat Irani i cilëson si terroriste dhe ka pretenduar që ka sulmuar pikërisht këto milici edhe pse ka pasur viktima civile. Por me Pakistanin ka një marrëdhënie të ndërlikuar, por deri më tani korrekte, nuk ka pasur sulme mes së dyve dhe është e paprecedent që ta sulmoj Pakistanin dhe që Pakistani të kundërpërgjigjet dhe të paralajmëroj pasoja. Ka ndodhur ndonjëherë më përpara? Nuk ka ndodhur gjatë viteve të fundit, gjithashtu edhe me Sirin dhe me Irakun nuk ka pasur sulme ndaj këtyre shteteve. Duket se Irani nga një anë po shfrytëzon atë destabilitetin në rajon për të vënë pikat mbi i për sa çështje të brendshme të cilat i interesojnë, por edhe për të treguar fuqinë e vet dhe për të treguar që është një fuqi rajonale. Garda revolucionare ka shpalosur kapacitetin e vet ushtarak me raketa balistike për të treguar që në rastin e një lufte më të gjerë ne kemi tagrin që të shënjojmë edhe shënjestra të largëta, siç mund të jenë bazat amerikane në lindjen e mesme apo bazat e Izraelit. Kështu që me një gur ka tentuar të vras dy zonjë, të dërgoj një mesazh, por edhe të qetësoj situatën e vetë që ka me milici terroriste të shpërndara në rajon. Po, që ta bëjmë pak më të thjeshtë edhe për publikun, duke u referuar luftës që ka nisur mes Izraelit edhe Hamas, këto sulme tani mes Iranit dhe Pakistanit janë çështje më vete apo lidhen edhe me luftën? Sigurisht që po lidhen, edhe pse po janë çështje më vete në fakt, sepse Irani ka vazhdimisht në të kaluarën bashkë me Pakistanin kanë pasur një armik të përbashkët që janë këto milicitë që veprojnë
bën në Balokistan dhe kanë qenë, si të thuash, armik të përbashkët dhe kanë sulmuar këto milicë. Sulmuar këto. Megjithatë, fakti që ndodh në kontekstin e një konflikti të tillë mes Izraelit dhe Hamasit, në kontekstin kur njësoj milicish pro-Iranit, siç thash, janë të përfshira në luftë dhe në një kohë kur Shtetet e Bashkuara dhe Britania e Madhe për herë të parë po bombardojnë dhe po sulmojnë milicitë Huthi në Jemen që gjithashtu kanë mbështetjen e Iranit, kjo sigurisht e bën panoramën më komplekse dhe bën që kjo përfshirja e Iranit të shihet në mënyrë më shqetësuese dhe të shihet me si një kërcënim dhe si një rrezik për përhapjen e mëtejshme të konfliktit dhe jetë një përfshirje më të fortë të Iranit ndoshta. Duket që do jetë gjithmonë një ngjarje në zhvillim kjo, sepse siç e the edhe ti po hapen shumë fronte dhe nga dita në ditë ndoshta për fat keq do të kemi edhe të tjera zhvillime. Por dalemi tani shkojmë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkojmë pak Donald Trump, e ke marrë po bëje po përpara se të shkojmë te Trump, që kemi njëse do flitet shumë për Pakistanin, duhet kuptojnë të gjithë që Pakistani është një fuqi shumë e madhe, bërthamore, bërthamore, është nuk duhet nëmblerësuar kurse si se ndoshta shohin emrin Pakistan, njerëzit nuk e kuptojnë që atje ka një fuqi të jashtëzakonshme dhe që duhen të gjithë Pakistanit. Edhe u kuptua edhe nga mënyra se si reagoi Irani, duke qenë se Irani është një superfuqi, një superfuqi të cilës të gjithë aktorët në rajonin druhen, pas kundërsulmit të Pakistanit që erdhi pasi sulmoi Irani, Teherani u treguai kujdesshëm në reagimin e tij, pati një retorik më të zbutur duke sinjalizuar që nuk e do një konflikt as me Pakistanin as me aktorët të tjerë në rajon, duke sinjalizuar që Pakistani nuk duhet nënvlerësuar, pra siç e the edhe ti, Kristi. Mirë, dakord, si më shuat më shumë frikës që është një vatër që sa vjen edhe në ponzet më shumë. Por që shta, shkojmë tek Donald Trump, sepse edhe ai tani po kalon dal nga dal betejë mbas betejë dhe duke që po i forcon gjithmonë dhe më shumë pozitat e tij drejt presidencialeve pra të ardhshme. Si e shikon këtë moment? E mori një letemi fitore në Iowa. Ishte testi i parë në fakt në kundërshtarët aty brenda shtëpisë. Pritshme, Rosalba, e pritshme? Ishte e pritshme në fakt. Deri tani sondazhet të gjitha kanë sinjalizuar që Trumpi kryeson dhe është gati pa rival në garën e tij, por votimi i primarit në Iowa e treguan dhe e konfirmuan që Trump tashmë është nuk ka rival në garën e tij, edhe me diferencë. Iowa është tradicionalisht një shtet i kuq që sinjalizon atë tendencën dhe trendin për republikanët, se mënyra se si do të përvijoj gara, mënyra ose kandidati që do tjetë favorit dhe pretendenti kryesor për të përballur me kandidatin demokrat që është në këtë rast presidenti Amerikan Joe Biden. Megjithatë, e di çfarë ka çuditur më shumë, ka çuditur fakti që rivalët e Trumpit kanë qenë rival super të mbështetur, që kanë derdhur miliona dollar edhe për garën në Iowa, për të gjithë fushatën, si ish ambasadorja në OKB, Nikki Haley, edhe guvernatori i Floridas DeSantis, të cilët në fillim të garës konsideroheshin dhe si kandidatët më të fortë dhe si kandidatët më të mundshëm për ta rivalizuar Trumpin, madje Nikki Haley sipas sondazheve edhe me Bidenin mund kishte shanse për të fituar nëse do të përballej. Por duket se do të jetë Trumpi dhe tani më është e qartë. Dhe këtë gjë e ka pranuar edhe vetë Bideni, pavarësisht lekëve të derdhura, parave të derdhura në fushat, pavarësisht lobeve të fuqishme ose grupeve që i kanë mbështetur këto dy kandidat, duket se Trumpi është kthyer tashmë në një fenomen kulturor. Nuk është vetëm një kandidat politik, është një fenomen kulturor. Idetë e tij, premtimet e tij kanë shkuar aq mirë tek baza republikane, sa që adhuruesit dhe mbështetësit e tij janë aq besnik sa që nuk po lëkunden, madje po mobilizohen edhe më shumë nga të gjitha çështjet e drejtësisë dhe ligjore me të cilat përballet Trumpi. Ata e besojnë faktin që nxjerrjet e 2020-s ishin të vjedhura. Kështu që prandaj tani më nuk flasim për thjesht për një politikan, flasim për Trumpin si një fenomen kulturor, si një band muzikore, si një skuadër sportive që ka fansat e veta. Muzika shqiptare kam vështirë. Po, tani, po pra, mirë, okay. E di çfarë Rosalba, edhe këto që ishin kandidat, po lexoja për një sipërmarrës, nuk e mbaj mend mirë që ishte kthyer në suportues të Trumpit, tani e kishte
kishte hequr dorë nga kandidatura, kishte marrë shumë pak vota në Iowa, nuk kujtohet emri, por tani po e suportonte Trumpin se edhe pa, duke parë që s'kishte zgjidhje tjetër, nuk kishte po e kuptojnë pra, po e kuptojnë republikanët që pavarësisht përpjekjeve, pra personave të moderuar, pjesëtarëve të moderuar të Partisë Republikane, por edhe konservatorëve që duan të shohin diçka tjetër dhe siç thash, kanë investuar shumë dhe janë përpjekur shumë që të promovojnë kandidatët, mbështesin kandidatë të tjerë përpara Trumpit, duket se baza e tij është aq e palëkundur dhe beson aq shumë dhe mbështet aq shumë dhe i është rrënjosur aq shumë çdo politikë e Trumpit dhe çdo retorikë e tij saqë është e pamundur të lëkundet tani më kjo bëhet qartë. Gjithashtu sigurisht duket sikur me problemet e tij gjyqësore do të dilte nga politika, por ai sa vjen dhe po rikthehet dhe do të qëndrojmë të flasim akoma. Si situata, le ta shohim pak, le ta pyesim për të vazhduar atë që tha Ulona, situata gjyqësore me Trumpin tani. Ku ka këto frontet e luftës Trumpi me drejtësinë? Ka një sër frontesh luftë edhe Trumpi, ashtu si lindja e mesme, dhe duket se e gjithë fushata e tij do të kaloj sa nga pjesëmarrja në procese gjyqësore, aty në tubimet elektorale, në gjykata dhe tubime elektorale, kështu që do të jetë vërtet e vështirë dhe sfiduese, por duket nga ana tjetër që do të jetë edhe shpërblyese për Trumpin, madje sipas disa sondazheve që janë bërë, jo vetëm fakti që Trumpi është i akuzuar në disa çështje gjyqësore, por edhe nëse do të ishte i ngarkuar dhe do të shpallë fajtor për njërën nga këta, mbështetësit e tij kanë thënë që do ta mbështesin deri në fund. Kështu që po rezulton si një bumerang kjo për demokratët, po duket sikur Trumpit i janë vënë, po e përndjekin politikisht dhe Trumpi po përfiton nga kjo. Nuk po do t'ja dim sakt, por Rosalba, ky rikthim i fuqishëm i Trumpit është merit e tij apo për shkak të pasivitetit të Joe Biden? Duhet vlerësuar, ka disa mënyra për ta interpretuar këtë krizë. Në fakt, ka nga ata që pretendojnë që asnjëri prej tyre nuk është një kandidat i fortë dhe mosha e tyre i penalizon. Bëhet fjalë, Trumpi është 77 vjeç, ndërsa Joe Biden është 81 vjeç. Megjithatë, duhet thënë që demokratët dhe fakti që Biden po rikandidon, mendojnë që Biden është i vetmi që mund të mundi Trumpin. Pse? Sepse e ka bërë një herë, e ka mundur një herë. Kështu që pavarësisht se ka perceptimin që Biden mund të mos e kanë cilësuar si të përgjumur, e kanë cilësuar, e kanë kritikuar për shumë prej qasjeve të tij, Biden ishte i vetmi dhe mendohet që është i vetmi që mund të mundi Trumpin. Kështu që nuk mund të flasim për një kandidat të dobët, mund të flasim pra për një ripërsëritje dhe për një rematch të një ndeshje që është të zhvilluar më parë dhe që tani nuk ka dyshime që do të zhvillohet sërish. Se kush do të fitojmë vetët për të parë, por për herë të parë Trumpi. Qytetarët atje kanë treguar edhe që nuk të mbajnë shumë gjatë në pushtet, të rrëzojnë shumë shpejt, kështu që ndoshta në fakt në Shtetet e Bashkuara traditë është që presidenti t'i bëjë të dyja mandatet. Me Trumpin u prish, kjo një traditë e tillë, Obama e ka bërë të gjithë paraardhësit e tij, Bush. Po ndoshta do ndryshoj pak tek Joe Biden. Kështu që ka qenë si një lloj tradite, kështu që u pa e çuditshme që Trumpi e humbi atë popularitetin e vet brenda 4 viteve, edhe për Bidenin tani po lindin pikpyetje a do të jetë në gjendje, sepse nuk është vetëm fakti që po përballet me Trumpin, një kandidat si republikanët, por që edhe në zgjedhjet e 2020-s fitoi gati gjysmën e elektoratit. Por është një kandidat, siç thash, edhe i moshuar, për cilin ka shumë pikpyetje, a do të jetë në gjendje? 81 është, dhe kur të mbaroj mandatin do të jetë 84, kështu që do të jetë akoma më mirë. Kështu që ka dyshim, a do të jetë në gjendje ta çojë përpara me energji këtë mision. Fundi Rosalba, po është një temë tjetër që jam shumë kurioztare le të themi, sepse ka bërë kjo bujën e vet. Çfarë po ndodh në Mbretërinë e Bashkuar? Më tepër po rinë në spital ata të shkretës se sa po, Po, ka pasur dy lajme brenda ditës. Britanike këtë shqetësim kishin sepse tani nuk flitet më për mbretërinë. Për mbretërinë princeshë. Për skandalet e tyre, po njerëz janë dhe ata kanë edhe ato shqetësime. Atëherë Kitin e kemi në spital, janë sëmur. Kitin u operua, Charlesi pritet të operohet. Po, Kiti në fakt është folur që ka probleme abdominale edhe pse nuk është bërë e qartë se nga cilat probleme vuan, për faktit që do të qëndrojë 2 javë në spital, nën kupton që është një problem serioz. Edhe pse janë kujdesur të theksojnë mediat që nuk bëhet fjalë për probleme kancerogjene, fatmirësisht, ndërsa sa i përket mbretit Charles, duket se ka një problem me prostatën, megjithatë edhe për këtë kanë thënë që nuk është problem shumë serioz. Megjithatë ajo që do të vijë re në këtë fakt që është që për herë të parë familja
familia mbretërore, tani më nën sundimin e mbretit Charles, është më e hapur ndaj problemeve shëndetësore dhe ndaj publikut për ta informuar. Nuk e kemi parë në kohën e Elizabetës, kemi parë ka pasur një lloj hermetizmi sa i përket çdo informacioni aq më tepër atyre shëndetësore, ndërsa duket se tani ka ndryshuar mënyrën e qasjes ndaj publikut, duke informuar për çdo gjë. Do të ishte detyruar në fakt pasi të dy pjesëtarët kanë pasur angazhime publike dhe do duhet të justifikojnë faktin që nuk marrin pjesë. Megjithatë, sigurisht që ka bër ka pasur interes lidhur me këtë fakt. Sa pyetje të tjera do donin të bëjnë Rosalba apo s'na premton? Do të presim përsëri javës tjetër premten e ardhshme për të folur për zhvillimet nga bota. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit, kënaqësi.